është domethënë një ka qenë një ditë e zakonshme, po ka pas disa lëkundje. Që dje nuk i patëm lëkundit, po filluan sot prapë. Sa e frikshme është për juve kur dëgjoni lëkundje aq më tepër pas asaj që keni përjetuar mëngjesin e Tiranës? Unë mëngjesin e Tiranës në orën 4 në qere, kur ra tërmeti, ishe një tërmeti jashtë akon e shqipë kishëm, do dhe shanë 4.12. Për fatë mirë, dole më nga hoteli, pa dëmtuar, dhe direkt në bas 6 orësh, edhe në një hotel tjetër, në kjo hotel që ndodhen tashi, jam katë parë këtu, ndodhë tërmeti, lëkundit, dalim jashtë, futem i branda, në dhe një gjetë tjilë ndodhë. Se kemi qa bëjmë tjetër, nuk kemi mënyrë tjetërës. Dhe jashtë nuk rjetë, ambjendi shqiptat. Unë e thash që ju keni qenë në katin e 12 të një ndërthese atje. Po. Si ishin ata sekonda për juve, diri sa zbretët poshtë ndërthesës dhe diri sa dollet jashtë në qjellë të hapur? Atë natë, në orën 4 në qere, kur atë tërmeti mafë, ndodhë shumë në katë në 12 një hoteli, mund në qëndër të qytetit. Tërmeti, si ishe sekonda, ishte një minutë të ca, zjatëja i shumë sa unë se isha përjetur në një gjëtë tjilë, u fikën drita dhe hotelit, vazhduan të ikni me vrapën për shkallë, në Ersirë, aty pa pritur doli një zonjë me, kishe 3 fëmijë të vegjën, njeri shqit nga dora për momentin dhe këtejmë prapë nga shkallë të sipër për t'i gjetër fëmini, marë fëmini dhe të vresë me varë poshtë. Që kjo zotin nuk pësuan gjithë, dollëm mire e bugur. Në kohën që dollëm, pasaj pa ma të katastrofë të madhe, nuk shifesh. Ju aktualisht e jeni në Turqi, sigurisht keni mbetur atje, përshka këtë pamunësis për t'u këthyër në Shqipëri, si po e përjetojnë familjarët qëndrimin të ndatje, largimin prej tyre, ndoshta pamunësin edhe për të mos komunikuar në gjdo moment që ata duan? Tashin si gjdo familjar përjeton që i kejt, po në mënyrën time avash-avash i gjetësoj, i thejmë jam mirë. Po ju ashtë të gënë situatën? Ditën e në kisha biletën për t'i ikur dhe u anullua sepse aeroportja Danas nuk përnote. Dhe pres t'i iki të anë i kjubjen. Por keni shkuar në vendet e ngjarjes, keni qenë për të parë se si po zhvillohet situata, si është gjendja aktuale atje? Unë parëmbrëm, në fakt, kam qenë me temperaturë, i thërmën dhe gjusëm dhe një miku im turke, më mori dhe më qërë i shpital. Kërë shpital ndodhet në një zonë që është bërë dhe jam bërë dhe dëmën të dhajë, në fakt, shpital ishe i mbushën shumë, njërës të dëmtuarë. Jështë zakonishtë, ambulanzat venin e vinin gjithë 2 sekundë. E qartë, për tash më jeni mira, po jo? Po, po, shë kjo zotin. Qendje e spitaleve, si ishte? Tragedike. E te imbushur, koridoret ishin plot, e për plot me njës dëmtuar. Bruna, të falendroj shumë për këtë lidhje të drejt për drejt. Edhe unë i falem. Uroj të jeni mirë me shëndet dhe uroj që sa më shpejt të ktheheni pran familjarve. Falem dhe lungë goja, gjithë mira. Miru pafshim. Miru pafshim. Në shumë që ishim në një lidhje të drejt për drejt me Brunon, i cili si që thash nga Shqipëria shkoj në Turqi për punë personalet e tia dhe aktualisht ka mbetur atje në pamundësi për të kthyer.